Koreja e Veriut i ka lëshuar disa raketa balistike me reze të shkurtër veprimi të hënë në ujërat e saj lindore, kanë raportuar vendet fshinje. Testimet janë kryer disa ditë pas përfundimit të sërvitjeve ushtarake mes Koresë Jugore dhe Shteteve të Bashkuara, të cilat veri koreanët i konsiderojnë si përgatitje për pushtim. Testimet e raketave të para të koreano-veriorve në muajt e fundit janë kryer teksa sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka qenë në Seul për një konferencë. Ekspertët e huaj kanë paralajmëruar për veprime të tilla të koreano-veriorve dhe shpërsim të retorikës së luftës para zgjedhjeve presidenciale të nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Ministria japoneze e Mbrojtjes ka thënë se Koreja e Veriut ka lëshuar 3 raketa të hënën. Kryeministri japonez i tha ndërkohë parlamentit se raketat koreano-veriore kanë rënë në ujërat mes zgëdishullit korean dhe Japonisë, jashtë zonës ekonomike japoneze, dhe se nuk raportohet për dëme. Kryeministri japonez i ka dënuar këto veprime të përsëritura të Koresë së Veriut, duke thënë se testimet raketore kërcënojnë paqen dhe sigurinë e Japonisë, rajonit dhe më gjerë. Edhe ushtria e Koresë së Jugut tha se i ka monitoruar lëshimet e raketave dhe këto veprime i ka cilësuar si provokime të qarta që kërcënojnë paqen në gadishullin korean. Departamenti Amerikan i Shtetit i ka dënuar po ashtu lëshimet e raketave, duke thënë se ato kërcënojnë fshinjet e Koresë së Veriut dhe se përkushtimi amerikan për të mbrojtur Japoninë dhe Korenë e Jugut është i hekurt. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rreth 80.000 trupa ushtarake në Korenë e Jugut dhe në Japoni.